Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Pensionet, emrat e rinj që përfitojnë shtesën, vendimi i Institutit Sigurimeve Shoqërore. Instituti Sigurimeve Shoqërore miratoi dje listën e re me emrat e minatorëve, metalurgëve dhe naftëtarëve që marrin shtesën e pensionit në Tiranë dhe rrethe. Deri tani 45 vendime për mbi 20.000 përfitues. Zbardhet plani kombëtar, ja kur nis vaksinimi për moshat mbi 65 vjeç, çmimi dhe grafiku i ndarjes së 500.000 dozave. Gazeta boton dokumentin e detajuar për vaksinimin kundër Covid. Kategoritë që përfitojnë të parat, zbulohet edhe kontrata sekrete me Pfizer. Gjyshja jote u lan jashtë. Rama nuk tërhiqet nga kritikat në Bashkimin Evropian. Basha, në 8 vite solle vetëm varfëri. Komisioneri Varhelyi premton mekanizëm për të ndihmuar vendet e Ballkanit me vaksinën. Përplasjet, koalicionet e opozitës, mediu, nuk mund të ketë dy standarde me aleatët. Kufiri detar, debatet në Greqi për 12 miljet, sa ndikoi Shqipëria. Arkivat, dokumentet, Milo, pse Enver Hoxha krijoi konfidencialitet me shefin e misionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Përvjetori, Kongresi i Lushnjës, Butka rikthen mitat frashërin, si u morën qytetet e pushtuara. Një opinion nga Xhezair Zakanjori mban titullin Brexit dhe lëvizja e lirë personave Britani Bashkimi Evropian. Nga Naum Shundi, nuk ka fonde, gangrena që po vdes teatrin. Jo çdo përgjegjësi për mos mbajtje premtime se ka dhe duhet ta mbajë drejtori i Teatrit Kombëtar, kushdo qoftë. Sado politika shumë të mira, të bukura të mund të ketë në mendje X drejtor, nëse nuk ka mbështetjen e duhur nga struktura përkase, nuk mund të realizojë dot atë që duhet. Nënvizohet në artikullin e Naum Shundit në faqet e gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Basha, Shqipëria vendi me krizën ekonomike më të thellë në rajon. Rama sulmon Bashkimin Evropian për të mbuluar dështimet. Basha komunikon me krenet më të lartë të Brukselit. Tirja i qeverisë i ka ditët të numëruara. Basha, shqiptarët do të ndëshkojnë me votë. Kryemadhi në firë, Rama mbështet oligarkët, bizneset mbyllen për ditë. Vasili, me 25 prill, ndodh përmbysja e madhe. Projektet në zonën Vlorë Orikum, Meta, aty ku nuk ka transparencë, ka paligjshmëri. Nuk ka zhvillim të bregdetit nëse nuk respektohet e drejta e pronës. Me bitumin e Selenicës u ndërtuan rrugët e Shqipërisë dhe Evropës, por rrugë për të nuk ka. Kryeministri, ulam jashtë loje, Rama nuk kam hapur konflikt me Bashkimin Evropian. Nga Fatos Shoqoli botohet opinioni ditës me titull Dështimi moral me vaksinat. Nga Enver Robelli, shoqëria serbe bazohet në matricën e krimit. Lista e re, 462 pensionistë që do të përfitojnë pension suplementar. Shtesat që do të marrin të moshuarit sipas zonave të banimit. Ligji i ri, cilat janë llojet e përfitimeve, kategoritë që do të marrin më shumë para. Të gjitha këto shpjegohen në një artikull të shkruar nga Voltiza Duro. Biznesmeni, po bënte vrap të liqeni Farkës, plagoset me thik në bark, vllai gjyqtarës së kolegjit të posaçëm të apelimit. Pandemia, kurba e koronavirusit pëson në rritje, 586 raste të reja brenda 24 orësh. Dokumentet, Agjencia e Trajtimit të Pronave zbardh listën, emrat e pronarve që do të marrin kompensimin financiar. Dosje, shpallje e Shqipërisë Republikë, në prezencën e misioneve të huaja, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, skandalit e infektivi. Baba i vdiq, por i vodhën lekët dhe llogarinë. Denoncimi. Pas skandalit të sanitares tek sanatoriumi, djali një pacienti denoncon abuzimin që ka ndodhur me baban e tij, i cili ushtrua një infektiv me 22 dhjetor dhe ndroi jetë në 27 dhjetor. Bashkë me portofolin me parat, kishte edhe kartën bankare me kodin. Në datën 25 dhjetor u fut në intubim dhe pikërisht atë ditë janë tërhequr nëpërmjet kartës parat që kishte bankomati, si dhe parat e kuletës. Opozita e Bashkuar fiton me 56% në zgjedhjet e 25 prillit.
Sondazhi kombëtar i Antonio Noto në radio televizionin Ora i kryer me mbi 2000 persona për Tiranën, Durrësin dhe orientimin e votuesve në rang kombëtar. Tregoi se Opozita e Bashkuar fiton zgjedhjet me mbi 56% të votuesve. Mbi 30% e qytetarëve të pavendosur janë në Tiranë dhe Berat, i ja treguesit. Nga profesor doktor Fatmir Terziu bëtohet opinioni fushat postmoderne dhe postkomuniste. Nga Kozma Gjini, Kongresi i Lushnjës dhe Lazar Bozo. Skandali me vaksinën, deri në vjesht e dimër nuk ka vaksin për shqiptarët. Profesor Panariti, askush nuk ku vend nuk pyeti për vaksinën. Takimi Juri Kim, Tusha. Ambasadorja Shtetet Bashkuara të Amerikës takohet me kryetaren e gjykatës kushtetuese, duke i dhënë mbështetjen e fuqishme amerikane. Lëvizja Socialiste për Integrim me votuesit për herë të parë. Monika Kryemadhi, Edi Rama ta haroi bashkëpunimin me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Taksa e shesht dhe pikat e përbashkëta me Partinë Demokratike. Presidenti Ilir Meta, qeveria po tregon klientelizëm dhe neglizhencë ndaj interesave të banorëve për rrugën Vlorë-Orikum. Me bitumin e Selenicës u ndërtuan rrugët e Shqipërisë dhe Evropës, por rrugë për Selenicën që ndërtohet me njëherë nuk ka. Politika e ditës, Odir në Tiranë, 3 muaj para zgjedhjeve të 25 prillit. Basha, vendi në krizë ekonomike për shkak të Ramës. Caktimi mziut në Dibër, entuziazëm për fitore të thellë. Vendi në krizë, shqiptarët në varfëri. Eurostat, Shqipëria e gjashta në botë për largimet në Bashkimin Evropian. Banka Botërore, situata i çoi varfërinë 8 vite pas. Qytetarët humbën 840 milion euro nga kriza e Covid. Mozaik dhe aktualitet. Deutsche Welle, Greqia zgjeron detin në marrëveshje me Shqipërinë. Sajmir Lorja, ligji grek 2636 i vitit 1940 që vrau Mira Arvanitas. Këngëtari Vask Curi, në rrugën time kam pasur frymëzim nga Mentor Xhemali dhe Laver Bariu. Generalët Gjin Marku dhe Hito Çako të mbrojtjes kundrejrore. Qeveria mashtron mësuesit për pagat, premtoi 15%, por i rriti 9%, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Kryemadhi, çfarë taksash të ulë Rama? Biznesi ka falimentuar. Zona e Fierit, e Kuçovës, e Beratit, prodhojnë 23.000 fuqi naftë në ditë, ndërkohë që Maqedonia çmimin e naftës e ka gjysmë për gjysmë me çmimin ton. Kemi dëgjuar premtimet boshe të Edi Ramës që thot naftën pa akcizë, dhe jo vetëm që nuk e dha naftën me akcizë, por e ka dhënë sikur traktorët e fermerëve të anë janë Ferrari. Tha që do të heqim të vëshën e inputeve, por në fakt fermerët vazhdojnë dhe paguajnë kokër më kokër çdo lloj pesticidi, mos të themi ndoshta edhe më shtrenjtë, deklaroi kryetaria Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cituar në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Një nga pikat tona kryesore është që produktet made in Albania të jenë me TVSH 0, deklaron Lëvizja Socialiste për Integrim. Kreu i Partisë Demokratike Basha, ditët e kësaj qeverie të numëruara, Rama fshet dështimet duke sulmuar Bashkimin Evropian. Kreu i Shtetit, presidenti Meta, aty ku nuk ka transparencë ka gjithmonë paligjshmëri. Rruga e Selenicës të ndërtohet me njëherë. Fatos Lubonja, stili Edi Ramës, gënje dhe mashtro, se ky popull kështu e do. Fushata në Korçë, Edmond Spaho, qytetarët duan ndryshimin, Partia Demokratike del force parë në zgjedhje. Komisioneri për zgjerimin, Oliver Varhelyi, Bashkimi Evropian, projekt për të siguruar shpejt vaksinat anti-Covid për Ballkanin. Nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, Edi Rama peng dhe vegël e strategjisë dhe pazareve të pista anti-Europë. Takimet në Tiranë, Erisa Xhixho, me 25 prill të garantojmë ndryshimin. Ndihma për pandeminë, Rama sulmoi vendet e Bashkimit Evropian. Ambasadori Soreka, Bashkimi Evropian po ndihmon Ballkanin dhe Shqipërinë. Rindërtimi, Velia dhe Rama në 2 shtëpi të reja në Zallherë. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon.
Natën e 2 marsit 1997, redaksia gazetës Koha Jonë qëllohet me armë dhe digjet nga forcat e shërbimit sekret shqiptar, policia e shtetit dhe garda e republikës në shenjë hakmarje ndaj qëndrimeve dhe shkrimeve të gazetës kundër të këqijave të pushtetit Partisë Demokratike. Nga data 3 mars deri më 12 prill 97, gazeta Koha Jonë nuk u botua, pasi redaksia dhe kompjuterat u dogjën nga dora e zeze pushtetit të kohës. Nënvizon në faqen e parë në rubrikën historiku në gazetën Koha Jonë. Gazeta Fjala, Fushata, Edi Rama kërkon mandatin e tretë. Ja çfarë premton? Kryeministri Edi Rama në një komunikim me gazetarët tha se i duhet edhe një mandat i tretë për të përfunduar projekte që ka nisur në këto 2 vite, si që janë vaksinat dhe procesi rindërtimit të shtëpive pas tërmetit. Financat. Borxhi publik nuk rrezikon stabilitetin financiar në vend. Ministri e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj ka deklaruar se me përmirësimin e politikës së përgjithshme fiskale, synohet që të ardhurat e prodhimit të brendshëm bruto në vitet e ardhshme të shkojnë 31% për të arritur mesataren që ka rajoni. Një koment nga Frok Qupi mba në titullin Pse preket Franca nga një fjalë. Intervista Bekim Basha, karateja gati për të kualifikuar në garat olimpike. Një koment nga Xavier Mas de Xakas, shpëtimi i vështirë i etikës amerikane. Portret, Federico Fellini, regjisori i madh i ëndrave dhe vizioneve. Në brëndësit gazetës Fjala, sot është suplementi ekonomi. Nga Andon Rapokushi, botohet artikulli Certifikimi Global, garanci për një ushqim të sigurt. Nga Jakub Belaga, zhvillimi ekonomik i Kosovës dhe qëndrueshmëria ekonomike e saj. Nga Sigmar Gabriel, Europa pas Brexitit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, Gaz, Çudi dhe Neveri. Ky është titulli një analize nga Viktor Malaj. Portreti pa autorizuar i politikanit perëndimor Lulzim Basha, pas një deklarate të tij për veten në intervistën e fundit televizive. T'ju kërkon shqiptarëve të bëjnë kryeministër sepse nuk e rritur dhe edukuar në komunizëm dhe nga ana tjetër të pohosh me krenari se i përket shkollës politike të Sali Berishës, kjo nuk ka të ndenjur akuturi dhe jo vetëm kaq. Një ekskluzive nga analisti i mirënjohur Shaban Murati mban titullin A duhet dhe pse duhet të shqetësohet Shqipëria për serbizimin e Malit të Zi? Është për të ardhur keq që Shqipëria zyrtare nuk është ndërgjegjësuar sa duhet për kërcënimin që paraqet ajo që po ndodh në Malin e Zi. Ajo duket se ka rënë prej retorikës boshe të grupeve levantine dhe filoserbe në Tiranë. Nga Arben Duka, botojnë vargjet aleatët e Partisë Demokratike. Çam Shpëtimi Drizi, Grek Dule Vangjeli, është pak e çuditshme dyshja që na ngeli. Covid-19, kalendari vaksinimit, në varësi të sasisë që do sigurohet. Nga Bedri Islami, fjalë kryqje letërsie, për fishtën, mjedën dhe Stendalin. Pensionet, Instituti Sigurimeve Shoqërore shpall listën e re me pensionet suplementare, përfituesit e rinj, vijojnë llogaritjet, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt, prokurorë të huaj zbarkojnë në strukturën e posaçme antikorrupsion me ligj. Ndërkombëtarët marrin në patronazh gjurmimin e parave të pista dhe burgosjen e politikanëve. Byroja e hetimit, makthi i të gjithve. Kontrolli i lartë i shtetit nisë auditimin e tendereve për FBI-në shqiptare, kontroll shpenzimeve financiare. Rama urdhëron deputetët të çojnë në Humner lëvizjen socialiste për integrim. Basha injoron presionet dhe kalon në plan të dytë listat. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, goditje partisë së presidentit. Debati vaksinave, Edi Rama, nuk mund të ri gojë mbyllur në bashkimit e Europian, nuk jam servil si opozita, e vërteta është shumë e qartë. Kritikat e Ramës në bashkimit e Europian, Basha, fola me zyrtarët e Bruxellit, tirja i qeverisë tenton të fshetë dështimet duke akuzuar të tjerët. Ngjela, Byroja Kombëtare e Hetimeve i ka tmerruar të korruptuarit, janë bërë bashkë me krimin e organizuar, nuk i fshejnë dot pasuritë alarmante. Përplasje të forta, Basha me Diu, kreu i Partisë Republikane i përmend lideri demokrat raportet me Berishën dhe kërcënon me largim drejt Topallit.
Greqia nis debati për kufirin detar. Dëndias, do zgjerojmë territori me 13.000 km katror. Shqipëria e ka ushtruar të drejtën e saj vite më parë. Thellohet skandali koronavirusit. Mjekët në Wuhan tregojnë se si u shantazhuan për të gënjyer. Ja si mbylli syt organizata botërore e shëndetësisë. Instituti Sigurimeve Shoqërore zbar listën. 113 naftëtar, minator dhe metalurg do të përfitojnë shtesë pensioni. Ja emrat sipas qyteteve. Një koment nga Luan Shtëpani me titullin Drithijet e politikës së vjetër. Nga Gjon Bruçi, genocidi modern që përshpopullon Shqipërinë. Nga Vangel Sako, përse mungon reciprociteti, përse gjithmonë e ha qytetari, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Presioni i Ramës ndaj Bashkimit Evropian i jep efekt. Brukseli premton vaksina për vendet e Ballkanit. Debati a duhet ta bëjmë vaksinën ata që e kaluan COVID-19 apo jo? Ekspertët janë të ndarë. Kriza e Covidit uli me gati 300 euro të ardhurat për frymë të shqiptarve në 2020-ën. Emrat, Lulzim Basha kërkon fitore me humca dhe të ricikluar. Edin të Beqar, por i doli i martuar prej 20 vitesh. Studentja nga Tirana, lidhja jonë zgjati 2 vjetë, shkëmbyen fotografi dhe video intime. Më kërcënon dhe se do t'i tregon të vllajt tim. Historia e panjohur, kush e spionoi dhe si u ekzekutua me artileri në shpellën e Rjollit, deputeti rebel që kundërshtoi kolektivizimin. Nga Merobaze botohet artikulli Shkëmbyesit e rinj të territorit me Shqipërinë. Nga Ylli i Doçi, nga 2021-shi jemi në epokën e re antifetare. Nga Kreshnik Spahiu, pse populli nuk e kupton që zgjedhjet e 25 prillit janë shitur në tavolin nga Basha. Nga Alfred Peza, nuk të lënë më radhë të djathët që të kritikosh Luli Bashën. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës tregon prapaskenat nga sondazhi i Zeni TV, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, fiskalizimi, gjobë e re për biznesin, 1200 euro për sistemin e ri. Sistemi ri fiskal që duhet hyrë në fuqi më datën 1 janar është stopuar për një urdhri që u zgjon inspektorëve tatimor për ta lënë biznesin e qetë deri në zgjedhjet e 25 prillit. Pas kësaj date, nuk është çudi që të gjithë bizneset të përballen me masa administrative deri në mbyllje biznesi në rast se nuk kanë adoptuar sistemin e ri të shpikur nga qeveria, e cila pa aftësinë për mbledhjen e të ardhurave, po angarkon si kosto bizneseve. Kryemadhi, opozita me dy lista, Basha kandidat për kryeministër. Intervista, pika kryesore që na bashkon si opozit, Edi Rama dhe Rilindja duhet të ikë me 25 prill. Nuk ka shans që Edi Rama ta ndëroj që të ketë më mundësi bashkëpunimi me Lëvizjen Socialiste për integrim. Kufiri detar, Greqia zgjerohet në Ion, Dëndias, rritemi me 13.000 km katror. Parlamenti grek vendos për zgjerimin e territorit ujor të Greqisë në detin Ion, nga 6 në 12 milje detare. Këti hapi i parapriu një marveshje paraprake me Shqiprin. Eurostat, Shqipria e 6-ta në bot për leje e qëndrimi në Bashkimin Evropian. Ndërsa renditet e 6-ta në bot për numrin e lejeve të qëndrimit që janë dhënë për shtetasit e saj, Shqipria është e para në bot për leje e qëndrimit në raport me popullsinë. Ide, këndvështrim, ndërtimi një shoqërie universale, një misioni pamundur, shkruan Mark Moffett. Një opinion nga mapo.lm me titullin Tirja nuk e ndihmon dot Edi Ramën. Nga Enver Robelli, komenti në pranga pas aterimit. Nga Kemal Dervish, rindërtimi Amerikës dhe botës pas Donald Trump. Krimet e komunizmit, nga Blerina Gjoka vjen artikulli Elida Dakoli, një histori për ndjekjeje e shoqëruar nga piano, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, zgjerimi me 12 milje në Jon. Rama tha se nuk e prek territorin shqiptar. Ministri jashtëm grek në parlament Dëndias, rrisim territorin me 10%. Greqia fiton 13.000 km katror. Emigracioni masiv, Eurostat, Shqipëria e 6-ta në bot për leje qëndrimi në Bashkimin Evropian, e para në raport me popullsinë. Punësimi, dështimi i madh i Rilindjes.
premtim mashtrimi 2013-ës për 300.000 vende pune. As 8 vite më pas nuk është përmbushur. Aleanca denoncon mikun e Ramës. Kush e fshiu teatrin kombëtar nga zona Ansambël Monument Kulture? Një opinion nga Gëzim Saliu mban titullin 300.000 vendet e punës, fabula e patur për rilindjes që recitohet edhe në 2020-ën. Flet presidenti, projektet në Vlorë Orikum, Meta, aty ku nuk ka transparencë, ka gjithmonë paligjshmëri. Sondazhi i Noto, projeksion i votës për 25 prill 2021. 53% e votuesve zgjedhin opozitën e bashkuar. Sulmet e Ramës ndaj Bashkimit Evropian, Basha, do të mbulojë dështimet. Vasili, Rama peng dhe vegël e pazareve anti-Europë. Raporti, Banka Botërore, tërmeti dhe COVID-19 çojnë varfërinë 8 vite pas në Shqipëri. 1954 në Cannes, të panjohurat e filmit Skënderbeu, italianët e donin të censuruar, kërkesa e shoqërive franceze. Titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, zbardhet kontrata me Pfizer. Drejtori ekzekutiv i Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se nuk është e drejtë që më të rinj dhe më të shëndetshmit në vendet e pasura të vaksinohen para punonjësve shëndetësor dhe të moshuarve në vendet e varfra. Sipas tij, nëse vendet e pasura nuk i ndajnë vaksinat COVID-19 me vendet e varfra, ky dështim do të paguhet me jetë. Operacioni Forca e Ligjit shtyhet pa afat hetimi dosjeve. Synohet vazhdimi i shqyrtimit të kërkesave që Operacioni Forca e Ligjit u ka çuar prokurorisë dhe gjykatës. Debati për Vlorë Orikum. Meta, aty ku nuk ka transparencë, ka paligjshmëri. Basha, ekonomia në krizë. 97% e shqiptarëve paguajnë më shumë taksa. Nga Gens Polo bëtohet komenti, konsistenca është virtyti mendjeve të vogla, por jo të paudha. Nga Danilo Taino, editoriali, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës tërhiqen, Evropa rrezikon. Nga Sam Robertson, ndërtimi i ekosistemeve sipërmarrëse mund të ndihmojë universitetet të lulëzojnë. Katalogu UetPress 15 vjet. Nga Virgjil Muçi vjen artikulli A ka nevojë Shqipëria për një politikë të jashtme? Janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, vllaznia tenton Aratin. Ja intrigat për Dungën. Transfer delikate në Ballsh. Kapiteni Gurishta, e dim çfarë na pret, por fitojmë. U prishën planet për sulmin. Djarmati, tri agjenci donin pjesën. Leksione nga krahët, Doka dhe Trashi luajnë derbin, ja si fitohet. Flasin mbrojtësit e kombëtarës që dolën kampion me Tiranën dhe Partizanin në dy sezonet e fundit. Lorenci, Daja shumë i zoti, triumfojnë të kuqt. Albi, derbin e vendos Muçi. Vrapi, ju tregoj Dajën ironik dhe Deden që bërtet. Egbo, kush fiton nesër do sfidoj vllaznin për titull. FIFA jep okejn, Çinari është gati kundër Tiranës. Teuta në provë force, Kuksi do kthesën. Kastrioti pret dursakët, Apollonia synon triumfin ndaj verilindorve. Korçarët, Ahmataj i dënuar, Skënderbeu merr pik në Laç. Replika, Bezhani, Ruli i shitur të Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar për abuzimet. Superkupa, sot ora 21, Plaste Juvja, para Napolit, Sher, Nedved, Paratici. Sulmuesi Kroat Mandzukic, erdha për të fituar, jam kafsh si Ibra. Inter, Conte si Mourinho, sekreti për titull është BBB-ja. Spanjë, Messi dënohet vetëm dy ndeshje, Alaba firmos me Realin. Bayern Munich, trajneri së ardhme së Rumenike, besoj te Mülleri, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blog informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.